Jemi kthyer në studio në këtë pjesë të tretë do të kemi të ftuar një personazh të mirënjohur në ekranet tona. Teleshikuesit e televizionit Klan e kanë admiruar atë për një periudhë shumë të gjatë, javë pas jave, në transmetimet e serialit me një rekord shikueshmërie, jo vetëm në Shqipëri, por mbi të gjitha në Turqi, është një prodhim turk, seriali Çukur. Dhe ju e dini që aty ka qenë një personazh shumë interesant, një personazh që ka fituar zemrat tuaja, Babai Drizit. Ndërkohë që aktori në fakt që interpreton pikërisht këtë personazh është jo vetëm aktor, ai është gjithashtu regjisor, shkrimtar, mjek. E kemi pasur, pasur kënaqësinë ta kemi pasur në studio kohë përpara, në kohën kur studioja jonë faktisht e mbushur edhe me publik, dhe mbajmë që ke qenë një intervistë shumë e bukur me të, e realizuar në studio. Këtë herë ai do të vijë sërish në studion tonë, sepse ka ardhur në fakt në Shqipëri për një arsye shumë të bukur dhe shumë veçantë. Ai është gjithashtu shkrimtar dhe për herë të parë njëra nga veprat e tij, nga punët e tij vjen e përkthyer në Shqip. Kandidati për kryetar titullohet libri i tij, të cilin jemi duke parë në këtë moment në ekran, është i përkthyer në gjuhën shqipe. Është një histori shumë interesante për cilën ne do të flasim pas pak, një histori tashmë e shndruar edhe në film, ku vetë aktori i mirënjohur Erxhan Kesall është edhe regjisor, por edhe interpreton rolin e protagonistit. Ka shumë gjëra për të rrëfyer sot në këtë intervistë të dytë në studion tonë, kështu që me shumë kënaqësi e presim në studio edhe një herë Erxhan Kesall. Mirë se erdhët, mirë se erdhët. Kënaqësi e veçantë që ju kam këtu në studio. Ka kaluar kohë që kur keni qenë në fundit, e kemi pasur studion mbushur me publik. Zonjat e publikut kishin rënë në dashuri me ju, erdhën me njëherë, mbajmën që u bashkuan në fundin e siklës tonë duke bërë fotografi të gjithë bashkë. Ka qenë një moment shumë i bukur, sepse në përgjithësi në fakt, serialet të realizuara vërtet shumë cilësisht që vinë nga Turqia në vendin tonë. Ju jeni një nga aktorët më të mirë njohur edhe këtu në vend, kështu që për mua është kënaqësi veçantë që ju kam këtu. Shumë faleminderit, edhe unë që jam shumë i lumtur që jam këtu. Këndime e ymde hissettime. Ndjem si në shtëpinë time. Galiba bir akrabama, bir komşuma. Ndjem si një antar i familjes në Shqipëri. Evet. Kitabımın Arnavutçaya çevrilmesi ve birçok insana sigurisht dhe përkthimi i librit tim në Shqip dhe leximi nga shqiptarët ishte një rast shumë mirë absolutisht në Shqipëri dhe shpresoj që do të vazhdojnë të jenë në të ardhmen. Por mua edhe një herë është kënaqësi veçantë, jam e sigurt edhe për teleshikuesit në këtë moment e ju ftoj të ulemi për të biseduar. Në fakt ju lutem këtu. Në fakt libri në gjuhën shqipe i përkthyer tashmë Kandidati për kryetar në variantin origjinal është Nasipse Adais, e thash sakt, e vetë, thot Erxhan Kesall, ka ardhur në kuadrin e javës filmit turk të realizuar në Shqipëri në datat 22 deri 26 nëntor, organizuar nga Instituti Yunus Emre në Tiranë. Janë shfaqur sigurisht shumë filma, prodhime të turke në gjatë javës së filmit turk. Njëri prej tyre ka qenë edhe Kandidati për kryetar. Nuk e di nëse edhe filmi mban të njëjtin titull si libri. Evet, kitap po, 2015 yılında yayınlanan libri bir roman. Është publikuar në vitin 2015 dhe filmi mban të njëjtin titull. Të njëjtin titull. 2019 yılında senaryosunu dhe sigurisht senarin e tyre kanë përgatitur në 2019 ve sonra da sete çıktı. Dhe në 2020 është shfaqur filmi në Turqi. Bukur. Ne jemi shumë kurioz të shohim në fakt edhe disa fragmente do t'i kemi tani nga inserti nga materiali që do të shfaqim sepse e kemi ndjekur me kamerën tonë pikërisht momentin e promovimit edhe të prezantimit të këtij filmi gjatë javës së filmit turk në Shqipëri. Aty do të kemi mundësi të njihemi, të prezantohemi më shumë edhe me Kandidati për kryetar tashmë në variantin e filmit. Shohim materialin dhe kthehemi në studio. Ama asıl mesleğimin hekimlik olduğunu... Në fakt jam një mjek, pastaj jam aktor dhe shkrimtar. Fakti që kam lexuar shumë libra më ka ndihmuar shumë për të realizuar skenarat e filmave për të hyrë në botën e kinematografisë. Fakti që jam me ju më bën të ndihem shumë mirë. Përkthimi i librit të tij të parë në gjuhën shqipe vjen edhe si një premtim që aktori i njohur bëri 2 vite më parë gjatë ardhjes së tij në Shqipëri. A keni një plan të përktheni për lexuesin shqiptar? Var. Arnavutça çevrilmiş bir kitabım da var aslında ama ben kam si qëllim që të përkthej libra në shqip, deri tani nuk ka. Ka vetëm një të përkthyer në Maqedoninë e Veriut.
do të takoj me një shtëpi botuese këtu në Shqipëri për të përkthyer librat e mi në Shqip. Deri më tani ka publikuar 8 romane. Erxhan Kesall është i martuar me aktoren Nazal Kesall, e cila gjithashtu është e njohur në vendin tonë për rolet e saj, dhe prej martesës së tyre ata kanë një djalë. Erxhan Kesall është padyshim një nga aktorët më të dashur të kinematografisë turke, i cili përmes interpretimit të tij ka fituar zemrat e publikut shqiptar. Ky ishte materiali, përgëzime edhe njëherë për realizimin e këtij filmi gjithashtu, ndërkohë që ky është njëri ndër librat që keni shkruar, njëri ndër historitë. Për çfarë flet kandidati për kryetar? Cili është subjekti i tij? Tasimsadaiz autobiografik özellikler taşıyor. Sigurisht që filmi kryetar, kandidati për kryetar është një libër që përmban element autobiografik. 2000'li yıllarda ben në vitet 2000 kam qenë kandidat për kryetar në një nga vini bashkitë në Stamboll. O yüzden çok tanıyorum bu adamı. Për këtë arsye e njoh shumë mirë personazhin kryesor të këtij të librit edhe të filmit. Bu hikayeyi yaşarken bir insanın aday olabilmek için sigurisht që kur kam rritur të kur anisur të shkruaja këtë histori bu kadar çok taviz vermesi, vermesi kam shkruar dhe eksperiencën time që kam përjetuar gjatë kësaj periudhe në momentin që vendosa të hyja në politikë duke u mbështetur edhe në përvojën time kam arritur të përcjell çok üzmüş hem de çok şaşırtmıştı. Kam rritur të përcjell në këtë libër edhe faktin që personazhi brenda edhe më ka gëzuar, edhe më ka kam qenë edhe i trishtuar, sepse në momentin që njeriu kërkon pushtet, ne kadar çok bedel verebileceğine dair. Nuk e di se sa shumë nga shumë gjëra duhet heq dorë. Bir film yapmak istedim. Për këtë arsye doja që të bëja një film për këtë. Pra le të themi që ju e shihni pushtetin si një sakrificë apo si luks? Se shumë njerëz luftojnë për pushtetin ndoshta në emër edhe të privilegjeve dhe përfitimeve. Ju si e shihni? Besoj që kërkesa për pushtetin e njerëzve është një kërkesë shumë e natyrshme. Insanin bashkëpunimi me istejin, iktidar. Dëshira e njeriu për qenë pushtet dhe për të udhëhequr të tjerët është diçka natyrshme. Dhe sigurisht që njeriu në duke pasur këtë lloj dëshirën për pushtet më çdo lloj gjëje. Bu sadece bir politik. Është vetëm pushteti për politik, pushteti politik. Okulda öğretmenin iktidarı. Gjithashtu mund të flasim edhe për pushtetin që ka mësuesi në shkollë. Evde eşlerden birinin, ailede gjithashtu, eşlerden birinin. Edhe në shtëpi njëri nga bashortët ka më shumë pushtet se bashorti tjetër. Bir iş yerinde patronun iktidarı. Sigurisht që edhe në vendet e punës është patroni, bosja që ka më shumë pushtet. Bütün iktidarlar tehlikeli, yaralayıcı. Sigurisht që edhe lëndohesh nga pushteti. Ve gati është jo njerëzore. Ama insan bundan vazgeçmiyor. Bunu por njeriu nuk heq dorë nga pushteti, ai kërkon pushtetin. Bunun sahibi olabilmek için birçok şeyi gözaltı. Për çon në pushtet njeriu bën shumë gjëra. Belki de iktidar sahiplerinin kendilerini ndoshta kjo është një nga arsyet pse njerëzit nuk heqin dorë nga pushteti. Ben bu kitapta bir politik hici yerine bir politik. Un kam shkruar në këtë libër historinë e një tragjedisë. Jo historinë e një politikani, por tragjedinë e një njeriu. Po na bën shumë kurioz, pa diskutim ta lexojmë këtë libër edhe duke ju referuar gjithë shpjegimet që u dhat, është shumë normal që ky libër të gjejë vend në çdo lloj vendi ku ai përkthehet, pra në çdo lloj gjuhë nëse ju e përktheni. Këtë kudo, sepse tha dëshira për pushtet është universale, është njerëzore, kështu që besoj që edhe në kontekstin shqiptar, ky është një libër që shqiptarët pa diskutim e gjejnë veten, po kudo në çdo vend të përkthehej, besoj unë, do të kishte të njëjtin reagim apo jo, të njëjtin feedback nëse mund ta quanim ndryshe. Doğru. Drejt. Doğru, bu evrensel bir talep. Sigurisht, është një temë universale dhe kërkesë universale e njerëzve. 1800'lü yıllarda Dostoyevski kitaplarında sigurisht edhe në librat e Dostojevskit. Suç ve Ceza'da Kromozov kardeşler. Për shembull, ndëshkimi, Krim dhe ndëshkim dhe Vëllezërit Karamazov në shumë libra të tjerë. Benzer biçimde insanın iktidar talebiyle ilgili sigurisht çok fazla hikaye okumuş. Pushtetin e njerëzve, dëshirën për pushtet të njerëzve. Ve daha sonra birçok senaryoma ilham veren Çehov hikayeleri. Në shumë skenar filmash, për shembull, dhe në historitë e insanın bu Çehovit e gjej dëshirën e njeriu për çon në pushtet, dëshirën për pushtet. Birçok şeyi göze alabildiğini. Dhe njeriu merr parasysh shumë gjëra,
Anladım ki bu evrensel bir şey. Për të arritur gjithçka për çonë në pushtet. Absolutisht. Erdan Kesal me librin e tij është tashmë i renditet me shkrimtarëve turk që kanë ardhur në gjuhën shqipe me kandidati për kryetar, njëkohësisht i ekranizuar, i shndërruar në një film. Po filmin do kemi mundësi në Shqipëri ta shohim? Sepse libri tashmë besoj ka dalë në qarkullim, ne mund ta gjejmë botuar nga shtëpia botuese Fanoli. Në për librari jam e bindur që lexuesit do të mund ta kërkojnë dhe ta gjejnë apo jo. Sidomos adhuruesit tuaj të filmave. Por për sa i përket filmit, a mund ta shohim? Do të ka një mundësi? Film bugün itibariyle filmi Yunus Emre Enstitüsü'nün kandidati për kryetar është faqur kuadër të javës së filmit turk në Tiranë, të organizuar nga Instituti Yunus Emre Tiranë. Kjo është hera e parë që shfaqet publikun shqiptar. Bir salondaki sigurisht në salon kishte shumë të rinj shqiptar që erdhën për të parë filmin. Sosyal mecra şeyde gjithashtu mund të shikohet edhe në rrjetet sociale. Ne kadar izlenebiliyor bilmiyorum ama no YouTube ose Netflix'te, kanalet të tjerë në Netflix ulaşabilecekleri bir film. Ah, okay, bukur. Mund ta ndjekin. Mund ta gjejmë aty. Mirë, vini për herë të dytë në Shqipëri, gati pas 2 vitesh, kur keni qenë këtu herën e parë, madje ne mund të sjellim edhe momentet për ta kujtuar pak kur kemi qenë në program me zotin Kesal para 2 vitesh në studion ton. Atëherë, dhe çuditërisht po e vëre vetëm tani. Po jemi veshur identik njësoj të dy. Si para 2 vitesh, si tani. Ju me pulovrën e purpurt, unë me kostumin e zi. Evet. Ja ku njësoj të dy. Zaman makinesinde kalmış. Është koincidencë, është koincidencë shumë e bukur. Është koincidencë shumë e bukur dhe ja, tek përsërisim të njëjtin moment, na mungoi vetëm zonja të publikut këtu, të cilat ja, siç i pam edhe në planet që sapo transmetuam dhe që po i shfaqim tani, erdhën më njëherë këtu duke bërë një fotografi dhe jam e sigurt që e kanë edhe një kujtim sot, ja tek jemi. Na mungojnë zonjat tona të publikut, i përshëndesim me këtë rast, i përshëndesim. Bıyıklarım daha fazlaymış o gün. Po shikoj që para 2 vitesh e kam pasur pak mjekrën pak më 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 të madhe. Dhe nuk ishte kaq e bardhë mjekra. Ka qenë 2 vite të vështira me pandemin, si e keni kaluar juve me pandemin, Covidin? Ben daha çok yine evde yaşayan, kütüphanede yaşayan bir insanım. Unë më shumë jam një person i cili punoj brenda shtëpisë në bibliotekën time. Bu yüzden çok fazla... Për këtë arsye nuk e kam ndier shumë pandemin. Ama herkesin yaşadığı o hastalık paranoyası ve... Po e shikoj paranoyën e përjetimit të asaj smundje nga njerëzit dhe kufizimet cilat u morën. Depresyona yol açtı, ondan etkilerini düşünüyorum. Sigurisht pandemia ka ndikuar që njerëzit, kanë rritur shumë stresin tek njerëzit përgjithësi. Ju vete keni kaluar Covidin? Hayır, ben hekim olduğum için en... Unë jam mjek dhe për këtë arsye kam qenë një nga grupet e para të cilët e kemi marrë vaksinën kundër Covidit. Sigurisht që në fillimet e pandemisë kam marrë të dyja dozat e vaksinës. Daha sonra yurt dışı için. Më pas edhe për të shkuar jashtë. Geçerli olan diğer aşı türünden de 2 tane daha oldum. Kam marr 4 dozat vaksinës. Mirë, ju uroj pa diskutim shumë shëndet ju edhe të gjithëve dhe urojmë që të jemi në fund të kësaj pandemie. Të kemi hedhur pas krave pjesë më të madhe. Një kuriozitet kam, si u duk Tirana, dhe pse udhimi juaj është shumë i shkurtër këtë herë, po si u duk Tirana pas 2 vitesh? A patët mundësi të bëni qoftë edhe një shëtitje me makinë, të shikoni pak rreth rrotull, cilat ishin përshtypjet e rifreskuara tashmë? İlk izlenimim daha coşkulu, daha umutlu. Mendoj që Tirana është akoma më shpresëdhënë, se ka më shumë shpresë para 2 vitesh, është më dinamike. Tirana karşılaştım. Kështu e gjitha Tiranën. Belki pandemi sonrasında ndoshta prej ndoshta është gjallëria që ka sjell që ka ardhur mbas pandemisë. Ama zaten halkı Arnavut insanları, Arnavutlar hep neşeli. Sigurisht që shqiptarët në fakt janë gjithmonë shumë të gëzuar si popull. Hiç değişmiyor onların ruhsal. Dhe kjo nuk ndryshon fare, është diçka shpirtërore, është karakteristikë tyre kombëtare. Hiç eksilmesin, hep böyle olsun. Shpresoj që gjithmonë të vazhdojnë të jenë kështu. Faleminderit për këto fjalë të bukura. Ndërkohë, për sa i përket projekteve tuaja kinematografike, libri besoj edhe të shkruarit është një udhëtar edhe ju shoqëron gjithmonë, por për sa i përket projekteve të kinemas, ky realizimi i filmit Kandidati për kryetar ka qenë një nga projektet tuaja të fundit kinematografike?
Dhe çfarë keni aktualisht? Do t'ju shohim në një serial tjetër që ndoshta mund të transmetohet sërish në Shqipëri. Cilat janë planet aktuale? Dizileri çok düşünmüyorum. Nuk mendoj që do të marr pjesë në shumë seriale. Çok yorucu fiziki olarak. Janë shumë të lodhshme dhe kërkojnë shumë kohë. İkinci filmimi, bu benim ilk uzun metrajdım. Bir belgesel çekmiştim, daha sonra ilk uzun metraj olarak bunu çektim. Filmimi dyt, metraj të gjatë. Mendoj që në vitin 2022 do të bashkëfaqë një film tjetër me metraj të gjatë. Dhe yeni kitap hazırlığında. Dhe sigurisht po përgatis edhe një libër të ri. Okay. Që uroj të kemi sërish në studio. Tashmë ju e dini rrugën, edhe për në Shqipëri, po edhe për në studion ton, kështu që ju presim për të rejat e tjera që ju do të sillim. Qoftë për Ardashit, për ata që duan filmin, edhe për lexuesin gjithashtu. Edhe një herë për të gjithë ata që duan ta njohin më tepër Erxhan Kesal, aktorin më saktë mirënjohur të serialeve turk të Çukurit, sidomos seriali me një audiencë vërtet shumë të madhe. Por që vjen këtë herë si shkrimtar me librin e tij të parë të përkthyer në gjuhën shqipe dhe që e gjeni gati në të gjitha libraritë kryesore të paktën të Tiranës. Kandidati për kryetar nga shtëpia Butuese Fanoli. Ju falenderoj shumë që ishit në studio me ne. Ishte kënaqësi e veçantë që ju pata këtu. Ben të shkruaj. Ju falenderoj dhe. Faleminderit. Kalenderi. Faleminderit dhe gjuhën shqipe. Faleminderit që na ndoqët të gjithëve të dashur miq. Së bashku do të takojmë në programin e ardhshëm. Faleminderit.